Ishte pasditja e datës 19 prill, kur Kristina Bregasi kishte dalë me shoqërinë për të bërë shëtitje me makinë në qytetin e Poliçanit, por nuk e dinte se ajo ditë do të ishte tragjike. Makina me të cilën ajo udhëtonte u aksidentua dhe përpasoi ndëroi jetë pasagjeri Aldo Zyliftari dhe mbetën të plagosur rënd Kristina, shoferi dhe një tjetër e mitur. Që nga ajo ditë, Kristina, vetëm 15 vjeç, ndodhet në gjendje kritike në spitalin e traumës dhe pavarësisht një ndërhyrje kirurgjikale në kokë, ende ajo nuk ka reaguar. I rënduar emocionalisht, baba i saj bën apel për ndihmë në mënyrë që mund ta dërgojë të bijën e vetme për kurim jashtë vendit. Në kokë. Te syri e kokë në 4 majtë, pasësht. Ești bërë operacioni? A, da, operacioni. Da. Ești në operacioni. A, 6 ditë sot. Nuk e kojnë ndim. A, qytetar. Por më aksioni e shtetit, nuk e kojnë ndim. Unë dhere se pa punë. Nuk e dalin e punë këshu, që ka punë atë. Abaz Bregasi thot se aksidentimi vajzës i ka prerë dhe motivin e vetëm për të jetuar. Djali i vdish 7 vjetë më parë nga një tumor, dhe gruaja e cila nuk mundi ta përballonte humbjen e të birit, ndërroi jetë pa kohë pas tij. Te, vetëm këtë vajzë, ndërroi jetë djali, 12 vjeç, gruaja 4 vjet. Djali pse ndërroi jetë? Në më të bënë kokë, pronë në Tereza në Tiranë, nuk më shpëtoj. Gruaja e vënte në diabeti, po moj ishtë në djali më ashtu. Morish, qëtësimin në djali, pasë ndaj. Abazi jeton në gjendje të rënduar ekonomike dhe shpresat e vetme i ka tek bujaria e njerëzve.